Dhe në fakt do të flasim për lirimin e tre policëve të Kosovës, pasi siç bëjnë me dije mediat në Kosovë, tre policët e policisë së Kosovës të arrestuar nga forcat e Serbisë janë lënë të lirë. Lajmin e kanë bërë të ditur mediat në Kosovë, duke ju referuar një vendimi të marrë ditën e sotme nga një gjykatë në Serbi. Rifat Zeka, Beqir Sefi dhe Mustafa Shemi u ndaluan nga forca serbe pikërisht më datë 14 qershor. Autoritetet në Kosovë thanë se ata u morën peng brenda territorit të Kosovës, ndërsa Beogradi mohoi akuzat. Arrestimi i tre policëve rriti tensionet mes Kosovës dhe Serbisë. Është ky lajmi i minutës së fundit, kur, siç bëhet me dije edhe nga mediat në Kosovë, është bërë mundur lirimi i tre policëve të Kosovës nga gjykata e Serbisë ditën e sotme, vendimi i cili pritej të merret pikërisht ditën e sotme.